Normal. Plot me besimtar. Po pa tjetër besimtar, sepse është kurse të vjen besimtarë xhamive të tjera, xhamis ku diun ku punon Eltoni në qendër, i dinë Hoxhës ai tjetër dhe kanë kuriozitet edhe këta nga Elbasani, nga Tetova, nga Durrësi ku diun. Bile nuk është mirë që ti që turist huaj vin vinë shohin për foto ku diun. Nuk po dua unë t'ja bëj unë, po sjellje hona duke qenë se ju këtu jeni në të njëjtën mendje, po mundohem të sjell atë që kam. Ne luhet vetëm për të krijuar lajm. Po, po, absolutisht nuk është problemi i cili. Me bëra i krimi lajmit vetë mund të cili dhe ndikimet tjera cilët kryon një lejë atmosferë jo të mirë. Jo, ne nuk po kërkojmë t'i frym atyre lajmeve, po a qëndrojnë apo jo? Shumë mirë, ju bëni mirë që i bëni si pyetje, këto janë gjë që duan sigurisht të bëjnë. A qëndrojnë apo jo? Po pra, sot i kam dëgjuar pothuajse për gjithë ditës edhe këto lloj kritikash ndaj inaugurimit të sotën të xhamit. Ka tek këtu gjëra ta shpjegoj Eltonit si e kupton, si e di ai. Jo, kjo është çështje konstatime, domethënë, nëse ka një qasje të tillë, edhe mund të ketë, edhe mund mos ketë, unë nuk di që të ketë, më thënë të drejtën, të paktën me njerëzit që unë kam komunikuar, që kam biseduar deri më sot, shumica ndërmuese e tyre ishin në pritje të hapjes së xhamis, elementi kryesor dhe më i rëndësishëm i ditës sotme është pikërisht kjo, hapja e xhamisë. Mirë, fakti që hyri politika sot në atë xhami, tregon që komuniteti musliman shqiptar ka pak autonomi aty brenda apo jo? Unë mendoj se nuk tregon gjë të tillë. Domethënë aty jeta që sot e tutje do të vazhdojë një jetë fetare normale. Do të vi koha namazit, njerëzit do të falen, do të vinë për vizitë, do të bëjnë fotografitë. Pa ndikimin e politikës më. Xhamia ka qenë plot e përplot, një konflikt brenda në bazë, edhe unë jam plotësisht dakord me profesorin që nuk ka një konflikt të tillë në bazën, sepse kjo do të vihej re. Do të vihej re kur të plasë një konflikt në publik, me njëherë do të dinë njerëz, do të flisin, do të mbanin kraun, do të mbanin anën. Kjo nuk ndodh, thoni ju. Nuk ka ndodhur. Kjo nuk ka ndodhur tani. Në çësa ka ndodhur deri tani, do të kishit pasur nëpër studio. Tek tu njerëz të cilët tek tu njerëz të cilët bëhen pjesë të disa agendave të që janë të angazhuar me vetpëlqimin e tyre, nuk e di domethënë. E ka emrat tillë të cilët kanë ndarë në për studio, por nëse i vini re, janë po të njëjtët emra, po të njëjtët figura, dhe po të njëjtët figura që në atë xhami shkaktuan diçka. Kështu që a është një rast sporadik edhe është një i vetëm, dikush u ngrit aty, imami i xhamis fort i nderuar, së bëhet fjalë për një nga xhamit më të rëndësishme në Tiranë, tek rruga e Kavajës, Ahmet Kalajev, ishte vetë prezent aty. Edhe u shuhet me një moment i vogël ishte, por patjetër që kjo kur del në rrjetet sociale, pastaj pasi bën një masë të dimensione të tjera. Pa kontrollueshëm, por kështu për shkakun, por si edhe çështja e flamujve për shkakun që është. Po, dhe ajo u komentua sot. I njëjti diskutim pa karrafsh, të themi, jo i qëndrueshëm, ku flamuri në Turqi është përsëri shumë i përdorur në të gjitha objektet, patjetër edhe për xhami. Në Shqipëri është më pak, të themi krahasimisht me Turqinë. Ata kanë një kulturë të tillë, domethënë, dhe ne kemi pranuar që të bëjmë një ceremoni ku të jemi bashkë me ta. Edhe aty patjetër edhe shëshohen disa gjëra, domethënë bisedohen disa gjëra dhe vendoset ashtu duket se ka marrë form kjo ceremoni se fundi ai ishte. Pra për ju është thjesht një çështje protokolli dhe ajo, nuk ka asgjë për të çuditur dhe për ta bërë të marrë. Kjo ceremoni sot është organizuar nga dy shtetet, pra nga protokollet e dy shteteve. Nuk është organizuar nga komunitetet fetare, apo po themi nga besimtarët, apo nga përfaqësues të. Mirë, debat ka zgjuar edhe fakti që gjua turke ishte më shumë prezente se sa duhet. Debati patjetër. Debat kishte edhe deri për gjuhën turke. Debat secili mund të bëjë zotronte sot në inaugurimin. Debat mund të ishte për kur janë çështje të tjera siç ishte heqja e busit Skënderbeut kur ishte Berisha atëherë. Ky është një debat tjetër pastaj. Në zyrën kur erdhi Erdogan atëherë. Ky është tjetër gjë pastaj që ti fillon dhe nuk trajton, është debat politik. Por edhe çështja e vasaliteti më i qartë hap të zi. Praktika. Por në këtë rast nuk ka. Do të fjalën fitim pas reklamave? Po patjetër. Pas reklamave ndalemi pak edhe tek hapja e një universiteti turk që ishte pjesë e marrëveshjes që u firmos sot nga Rama edhe Erdogan.